Në këto muaj të ftohtë të dimrit, Shoqata Humanitare Agimi i Bamirësisë nga Tetova ka marrë përsipër që të realizojë një aktivitet humanitar siç është shpërndarja e drunjve për ngrohje për familjet nevojtare. Që nga fillimi i realizimit të këtij aktiviteti deri më sot janë shpërndarë rreth 30 metër drunj për ngrohje për 10 familje. Ne si Shoqata Agimi i Bamirësisë mundohemi që me ndihmën e Zotit dhe me pastaj me ndihmën e njerëzve bujar që t'ju dalim në ndihmë popullit ton. Nuk ka gjë më të bukur se sa të bëhesh shkak që të ngrohësh zemrat e njerëzve, sidomos në këtë kohë të ftohta. Andaj krahas shumë organizimeve dhe aktiviteteve të ndryshme që kemi bënë ne si shoqat, gjatë kësaj kohe kemi edhe projektin Dru për nevojtarët, projekt i cili ka filluar nga viti i kaluar, ku ne tani vetëm se jemi mësuar dhe kemi marrë organizimin dhe jemi mësuar që të organizohemi sa më mirë, ku tani, deri më tani, ne si shoqat këtë vit kemi siguruar diku 30 metra dru, të cilat janë të ndarë nga 3 metra. Me vetëm qëllim që të mishërohemi me nevojtarët dhe në këtë mënyrë të arrijmë atë që i dërguari Allahut na porositi dhe na tha: njerëzit më dashur tek Allahu janë ata që janë më të dobishëm për njerëzit. Në fund lut Zotin që neve si shoqëri të na bëjë sa më të dobishëm për të tjerat. Ndryshe, Shoqata Agimi i Bamirësisë do të vazhdoj që të realizoj këtë projekt edhe në ditët në vazhdim, ku synohet që të ndahen rreth 100 metra drunjë për ngrohje për ata familje të cilët kanë nevojë. Përveç këtij aktiviteti, kjo shoqa që nga themelimi ka organizuar edhe një sër aktivitete tjera me karakter humanitar, si projekti Miell për nevojtarët, projekti Synetime Falas, prerja e kurbanve e kështu me radhë.